أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين Falëndërimi të kënë Allahu subhanahu wa ta'ala, mëshira Allah të qëmë e pejgamberin tonë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bishur të tij dhe mbi të gjithë muslimanët. Vazhdojmë lejnë Allah subhanahu wa ta'ala me shpjegim në librit al-Adab ash-Shar'iyye të autorit Muhammad ibn Muflih al-Maqdisi al-Hanbali, Allah subhanahu wa ta'ala pas mëshiru. Kapitullin në vazhdim, autori ka titulluar Faslu fi Haqqil Muslimi ala al-Muslim. Kapitulli që flet mbi obligimet që i ka muslimani ndaj muslimanit, ose obligimi i muslimanit që i ka ndaj muslimanëve. Për shkak se të qenurit besimtar për momentit kur njeriu e shqipton shahadetin, bëhet musliman, ose nëse është i familjes muslimane në momentin që e dallon të mirën nga e keqja dhe obligohet me detyrime, ma nuk mundet me vendos që çdon vetë, por ashtu që shka vendosë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe muslimani ka obligime, ka detyrim, ka farz ndaj muslimanëve. Sigur që muslimani ka obligim ndaj Allahut, ka obligim ndaj vetvetes, ka obligim ndaj prindve, ka obligim ndaj familjes, ka obligim ndaj gruas, ndaj fëmijëve, ka obligime edhe ndaj muslimanëve. Dhe obligimet që secili musliman i ka ndaj muslimanëve të tjerë janë shumë, nuk janë pak, nuk janë obligime të vogla, janë obligime të mëdha. Pastaj kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët e kanë vlerësuar njëri tjetrin në bazë të obligimeve që i ka krye muslimani ndaj muslimanëve të tjerë. Nëse kemi përmendur në ligjëratat e kaluara, besimtari nuk vlerësohet tek besimtarët e tjerë për shkak të obligimeve që i kryen. Dhe nëse vjen çështja me vlerësuar një besimtar për shkak të obligimeve që i kryen, kjo është nivel shumë i ulët. E thonë, është musliman i mirë se falet. Kjo është katastrofë krejt. Se edhe mos më fal, mua të më puna, se është mua as musliman as kujt. Është musliman i mirë se agjiron, po agjiron se si ka qore pa agjiru, se ka farz. Është musliman i mirë e zeqat, po ka detyrë, ose shkon në haxh. Kjo është nivel i ulët, nivel i dobët me i vlerësue besimtarët për shkak të obligimeve që i kryen. Edhe kështu nuk janë vlerësue besimtarët në zveti, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, besimtari më i mirë u vlerësua besimtari i cili është më i mirë për besimtarët e tjerë. Muslimani më i mirë është ai që është më i mirë për muslimanët e tjerë. Nga se në një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë më i miri për juve është ai i cili është më i dobishëm për muslimanët. Kurse në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tërhequr vërejtjen se më i keqi njeri është ai për i cilit muslimanët ruhen. Njeriu më i keq është ai për të cilit muslimanët ruhen. Ruhen mos fal nga tina se ky i bën llafet, ruhen mos bën se ky bën ashtu, ruhen mos bën se ky ashtu, ruhen kur ta shohin dikon dhe ku ka ai, po nuk është muslimani kështu. Më shkon dikon a është edhe aja mos vet si ka keq. Kjo është e keqja e njeriu në këtë rast e keqja e besimtarit, porse baza në këtë çështje është besimtarët e mirë, ose kuptimi i fjalës së Allahut subhanahu wa taala, inna akramakum inda Allahi atqakum,
më i miri për juve te Allah subhanahu wa taala është ai i cili është më i devotshëm, kuptimi është ai i cili është më i dobishëm për muslimanët e tjerë. Pse je ti i mirë të na? Pse je i dobishëm për musliman? Jo pse e fal namazin, pse e fal agjeron Ramazanin e zakatin e shkon hax. Jo për këto, se për këto i ki detyrime, obligime fetare ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po për muslimanët, cili është kontributi jot? Dhe sahabët kur i kanë vlerësuar muslimanët në kohën e vet, kur kanë qenë gjallë, i kanë vlerësuar në bazë të dobisë që e ka pas ai për muslimanët. Dhe nëse e shihni në histori, mas shumë të që e kanë vlerësuar sahabët ka qenë Ebu Bekri radiallahu anhu. Pse kanë vlerësuar Ebu Bekri mas shumë të? Por shkak se nuk ka sahabi i cili nuk ka bën muslimanëve më mirë se sa Ebu Bekri. Nuk ekziston, s'ka. Nuk gjendet një sahabi që i ka bën muslimanëve mirë, ju ka shërby, ju ka ndihmu, sikur që i ka ndihmu Ebu Bekri radiallahu anhu, por që sahabët e kanë vlerësuar si besimtari më i miri. Se i ka shërby muslimanëve. Dhe shifni në për leximet librave se Omar ibn Khattabi vazhdimisht u munua me i konkurrua Abu Bekrit radiallahu anhu në çështjet e ndihmës së muslimanëve, edhe gjithmonë e ka dalë i humbur. Më thoi se i humbur që s'ka mujt me mënyrë Abu Bekrin se ka bën shërbimin e vet. Po s'mundesh me mënyrë Abu Bekrin për shkak se Abu Bekri ka jetu për me u bë dobi muslimanëve, ka jetu për me qit në praktik atë që e ka lexuar librin e Allahut dhe atë që e kanë dëgjuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe historia masanena në të gjitha aspektet që shikohet Abu Bekri është i parë. Nëse shifet kush i ka ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë është Abu Bekri. Nëse shifet kush ka dhënë sadaka më shumë është Abu Bekri. Kush i ka ndihmuar jetima më shumë Abu Bekri. Kush i ka ndihmuar fukarave më shumë Abu Bekri. Kush i ka ndihmuar xhetin më shumë Abu Bekri. Kush i ka mbrojtur më shumë pejgamberin Abu Bekri. Kush këtë cilët çështja e Abu Bekrit. Dhe për këtë pastaj sahabët kanë qenë në vlerësim të drejtë, se sahabët nuk kanë gabuar me vlerësuar dikon që e ka pranuar Islamin pas lirimit të Mekës, dhe më të mirë se sa Abu Bekri, sikur që bën shpesh gabime të tilla, me vlerësuar dikon që kon me të kaluar të mërshme, se muslimana uzua diçka me vlerësuar më shumë se dikon që i ka bën dobi muslimanëve vakia me dekada, ose që ka dhënë familjen e vet, pasurinë e vet, nëse edhe gjymtyrët e veta në rrugën e Allahut subhanahu wa taala me vlerësuar dikon tjetër. Këto gabime nuk i kanë bërë sahabët kështu. Edhe këto vlerësime nuk i kanë bërë sahabët kështu, edhe pse. As Abu Bekri, as Omar ibn Khattab, as kërkush për muslimanëve nuk i bën këtë punë për me vlerësu. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Këta jetë një pjesë e komentatorëve ka thënë ka zbrit për Abu Bekri, që kër i ka ushqye robërit të cilët kanë qenë jo musliman, ka thënë la nuridu minkum jaza'an wala shukura, s'dojmë as më na shpërblij për to që ushqeja më falënderuse, unë nuk e bëj këtë, por më kthye ju, po e bëj për hir të Allahut. Nëse çështja është për ata që nuk kanë qenë muslimanë, dhe zonën rob luftë, duke luftuar kundër muslimanëve, atëherë është e qartë që Abu Bekri ka bërë këtë çështje por hir të Allahut subhanahu wa taala, jo me u dokte njerëzit as me lirë njerëzit as me ditë njerëzit as kurrë. Por sahabët e tjerë kanë gjykuar drejtë dhe e kanë vlerësuar se më i miri muslimanëve është ai i cili i bën dobi muslimanëve. Më shumë dhe në hadithin të cilin e njihni të gjithë, një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që ka falë namazin sabat, kur u kthye ka njerëzit e ka pas adet në shumë herë. Pejgamberi sa mos e ka fol sabah, nuk i ka njerëzit i ka pyet, a ka pa dikush për juve ndonjë ëndër. Këtë rast u kthye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka pyet, a ka dikush për juve që është agjërueshëm? Sot kërkosh, veç e bëbre ka thonë unë, a ka dikush që ka dhënë sadaka para se marrë në xhami? Namaz sabah kërkosh, e bëbre ka thonë unë, a ka dikush që ka vizituar një smut para se marrë namaz sabah? Kërkosh, e bëbre ka thonë unë. A ka dikush që ka pastruar një xhenaze, kërkosh, Abu Bekri ka thënë unë, këto të gjitha i ka përmend Abu Bekri. Tana sahabët tjerë nuk zihet, por nuk zihet Abu Bekri se nishin se vabe ka bërë deri të shkon namaz sabah.
Edhe tala është i miri muslimanëve edhe është ashtu sikur që e ka vlerësuar vetë Allah subhanahu wa taala në librin e tij dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Çështja është se besimtari i mirë është ai i cili është i dobishëm për besimtarët tjerë. Kurse besimtar me cilësi të këqija, s'po them besimtar i keq, për shkak se reflekton negativ, me thonë dikuna besimtar i keq, por besimtar me cilësi të këqija është ai për të cilit ankuar musliman. Ai që musliman i bën sherr, ai që musliman i bën zarar. Ai është besimtar me cilësi të këqija. Besimtari ka hak ndaj besimtarit, ndër të tjera autori ka përmend disa dhe ne po i përmendim një nga një vetëm për me pas se sa është obligimi i madh i muslimanit ndaj muslimanëve. Thot autori Allah subhanahu wa taala, Allah e pas mëshiru, thot prej detyrimeve, obligimeve që i ka muslimani ndaj muslimanit e para, e yustra awratahu, me janë mbulu të metat. Prej obligimeve të para që muslimani i ka ndaj muslimanit, është me janë mbulu të metat. Tash veç do të më kthye tash a kena marrë vish me ditë ku ka gabu dikush edhe më herë më ja nis me fol, edhe është se kena defekte në kuptimin e obligimeve që i kemi ndaj muslimanëve. 2. Me fal kur gabon. 1. Me janë mbuluar të metat, kurse mbulimet të metave në legjeratat e kaluara kemi treguar se bën pjesë vetëm ato të metat të cilat nuk i bëjnë zarar muslimanëve, për shkak se nëse është që i bën zarar muslimanëve, që është tradhtor, që është hajm, që është ashtu që i bën zarar, do të më tërheq vërejtën me kallëzor tjetër runë se kjo është hajduk ose më thon runë mos e më bëj se ky se të merr bash në ta kthen më borxhin, nëse ka që i bën zarar muslimanëve, nuk duhet më ambulu, por nëse janë të meta që nuk i bëjnë dëm muslimanëve, duhet më ambulu. 2. Kur gabon duhet me fal. Tash çështja është, nuk është se ka farz që me fal, për shkak se më dash ja fal, më dash nuk ja fal. Por nëse dëshirojmë me shkue daveti, me shkue çështja e muslimanëve me ecë përpara, ne nuk duhet më dhënë zor më kusturit me njëri tjetrin. Po të më dhënë zor më kusturit me ata tjerë. Se tash çu shka jena na, më anisën sicili me mor hakun për tjetrit, na të më dal për xhamia dhe tu mos fol kërkush. Ti më ke folë diçka, unë të kthyen edhe diçka, dai një kit secili kena ka diçka. Por çështja është musliman me i fal në mesveti, se na nuk e kena problemin na më drejtu në mesveti. Na kemi problemin më drejtu me ata tjerë. Tash momentin që na mirëmi në mesveti të lyp, ku është të pësosh një gabim që e ka bo besimtari, ato krimet e moshrikëve si shumë hiq, ato zezat e qafira si shumë hiq, për shkak se në ato marrë me këshirë kush kuna që i ka bo dhe mos me afal asni qështja dhe një herë për herave që ka ardhë çudi që e kom dëgjue për një muslimani i cili nivelin e tij e ka më të lartë se sa më ka normal. Thot gjithmonë kur kam marrë pjesë në pajtime e kompose, e kanë marrë gjithmonë kanë kërkuar për atina që është mos zëllum me fol. Po çështë çështja se ne të dashmë i pajtuar. Se më vonë që ka shkuar të gjykata e shariatit ai nuk e bën këtë, pja fola e zbatën ligjin mbi te. Po çështja kur është për mi pajtuar njerëzit, aty ka bën dikush gabim. Nëse ka bën gabim dikush tjetër do të më fal. Po shkak se nëse se fal ky, ata s'pajtohen kurrë. Ose nëse lyp me aktyen drejtën, ka tash bëhet gjykim, më nuk bëhet pajtim. Dhe ka dallim mes pajtimit dhe ka dallim mes gjykimit. Kur bëhet gjykim e merr gjithsecili drejtën që i takon. Dhe gjykatësi shariatik me vetdije nuk bën anime as nuk bën me amojt anën dikujna.
Kurse kur bëhet pajtimi njerëzve paqartë, më thon njërit falja këtina, se gjysh do më po pajtimi. Nëse merr me dëgjosh për masë që. Nëse bëhet pajtimi duhet me pas lëshime dikush. Nëse bëhet gjykimi pastaj, kur bëhet gjykimi, bëhet sipas asaj që ka thënë Allahu dhe asaj që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për obligimeve ose për detyrimeve, për hakut të muslimanit dhe muslimanit, thot autori Allahu pas mëshirua, është me pranu kërkim falje. O Allah më falë, jalla së të falë kur. E më ko drejtash, kërkush. Mirë po, nëse dëshirojmë me shkue çështja e muslimanëve me hecë më përpara, duhet me pranue muslimanit kërkim falje. Edhe mos me qitë kushte mbi kërkim falje. Unë ta pranoj faljen ish me dalë në gjumoha që në hype më thonë filanit e, kjo është shumë, kjo është tepër. Nëse besimtari ka gabu dhe në vlerësimet e tua vjen kërkon falje sinqerisht, pranoja Allah, pranoja. Pranoja se Allah subhanahu wa taala është Allah edhe pranon kërkim falje. Ela tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ka thënë këtë komentin e këtij ajeti dietor ka folur për Abu Bekrin kur i dhënë me atë që i ka ndihmuar dhe ai përsëri ka folur kundër Aishës dhe ka nal Abu Bekri ndihmën, Allah subhanahu wa taala ka thënë ela tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Falja pse as do ti me të falë Allahu tyja. Tash nëse do ti me të falë Allahu ty, atëre edhe ti dush me afal dikujt. Prej obligimeve gjithashtu është me respektue mungesën e tij. Kur nuk është muslimani këtu, do të me respektu mungesën e tij, mos me ngarkue te muslimanët e tjerë me ato që nuk është prezencën e tij. Po ashtu, gjithashtu është prej detyrimeve që ka muslimanët dhe muslimanët është me e këshillu. Dhe të kjo pastaj autori në më tepër dhe e llogarit për çështjeve më kryesore ose për detyrimeve më kryesore që muslimani ka ndaj muslimanit tjetër. Po ashtu prej detyrimeve do të është më përgjigj në thirrjen e tij me pranue hedhjen, dhuratën kur e bën, me mbajt lidhjet me të, me falendërue kur të bën mirë, edhe me ndihmue kur ka nevojë, me krye në punë nëse kërkon për te, me krye me ndihmue, nëse mundesh me ndihmue, me i thoni alhamdulillah kur ti është edhe të thot alhamdulillah, me e dasht, me miqësue, është detyrim edhe mos me armiqësue, gjithashtu ndalohet armiqësimi i muslimanëve, gjithashtu është për detyrimeve me ndihmue kur dikush është të i bëhe zullum atij, mos me e dorëzue të pabesimtarët, mos me e tradhtu në çështjet e pasurisë, nderit edhe jetës dhe çështjet e tjera që lidhen me tradhti, me dasht për vëllain, ashtu ato mira begati që i dhan për vete, edhe me e urrejt me ndodh vëllaut musliman diçka që nuk i qef me të ndodh ty. Dhe nëse i pat për fillimit janë shumë. Gjithë se cila veç e veç, pastaj është në veti ngarkes, obligim i madh. Por autori Allah subhanahu wa taala pas mëshiruar të parën dhe që i ka dhënë rëndësi më shumti është këshilla. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë kur ka folur për obligimet që i ka muslimani ndaj muslimanit, ka thënë edhe me këshilla për gjithë secilin musliman. Është detyrë edhe këshilla për gjithë secilin musliman. Komentatorët e hadithit në komentin e fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këshill për gjithë secilin musliman
çështjen e parë që kanë përmendur që është shumë e rëndësishme, ka thonë besimtari nuk e ka për detyrë me këshillu qafirin. Ose nëse e shef se ma hyjim bojnë me këshillu qafirat që s'ka. Muslimonin bashkë se këshillon heq. Bele me mujt me gjithë diçka me sulmu. Me mujt me gjithë diçka me i bo zarar. Kurse aja që e ka përmen Ahmed ibn Hanbali, Allah subhanahu wa ta'ala e pas më shërua, thotë kjo dhe më thonë se muslimani nuk e ka për detyrë as me këshillue atë i cili jeton në shtetin islam duke pagut atin me marrëveshje, megjithatë është kafir, nuk është besimtari për atyre të cilët e këshillojnë atë, por duhet me këshillue besimtari. Në hadithin tjetër të saktë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ad-dinu nasiha, feja është këshill. Dhe këtë hadith e dim shumica se të gjithë prej vllazëve. Nëse është prej haditheve të njohura, saqë në pjesë e dietarëve kanë thonë është njëri prej 5 haditheve që përmbledh këtë fe. Nëse janë 5 hadithe përmbledhse, njëri prej tyre është hadithi ad-dinu nasiha, feja është këshill. Qalu liman ya Rasulullah. Sahabët kanë thonë, për kënë është feja këshill? O i dërguari Allah subhanahu wa ta'ala, qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li immatil muslimina wa ammatihim. Feja është këshill, me këshillue për Allah subhanahu wa ta'ala, me këshillue për librin e Allahut, me këshillue për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me këshillue për prisit e muslimanëve, edhe me këshillue masën e muslimanëve në përgjithësi. Këshilla e vllaut në vete përmban këshillën me edukat me niyetin që ai më përmirësu. Nëse gjatë këshillës shpeshherë mundesh me ofendu njëri, mundesh me ofendu besimtarin, mundesh me qit keq edhe para muslimanëve tjerë, por edhe në vetën e vet mundi e keq. Këshillën duhet me dhënë në formën më të mirë. Këshillën do të më thonë në formën e pranuar për atë që këshillon, edhe me niyetin, me dëshirën që të këshill që është atina, ajo me i bë dobi. Nëse Ibn Qayyim, Allah subhanahu wa ta'ala pas më shërua, thotë nëse këshilla i dhipet muslimanit në prezencën e tjerëve, nuk është këshill, por është poshtrim, është qërtim. Nëse do me këshillua muslimanin, merre muslimanin vete, thëj Allah, që kjo çështje që është qështu, ose a është për një me qështu, nëse vërtetuat që është qështu, ka diçka që ka thënë pejgamberi sa për ta, nuk është, a bën me këshirë që të hadith, ose a kom lexuar në një libër, a bënesh me këshirë që ata, se ti mos e merr për shkak se po thonë, po për shkak se ka thënë Allahu në librin e tij, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij. Edhe në këtë mënyrë nuk ka një besimtar i cili nuk ndikohet nga këto fjalë dhe nuk e shikon për një me atë për të cilin i ke folur. Kurse nëse bëhet këshilla me arrogancë, nëse bëhet këshilla në publik, fish me një njerëz që ti i thon ti dikun se nuk e di bash një thekë sto hoç se kum zonë me ngushtë. Ka straves. O njeri që ka këtë. Bëllogi funi i teglës. Që kjo është, aja pëse ke lezu libra ta. A që kjo është feja, që ka që është feja jote më. Nuk është çështja me e qitë dikon keq para njerëzve. As nuk është çështja me kallëzu që ai nuk e ditja, unë e dita, e tash bënë qështu. Çështja është mrena, besimtari me pas dobi prej çësaj këshille që ja ke dhënë. Hadithin e saktë, sahabiu i cili i ka shërbyer 13 vjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka thonë që ta ke bë keq. Po më ka thonë që kjo ka mujt më bë më mirë se sa që ke bë ti. Sa ka rëndësi forma që shja thu, që kjo ka mujt më bë më mirë se sa që ke bë ti. Çish ka mujt më bë më mirë, më bë çështo. Ata më thonë, o ti trollan, që shbo s'ka zbot qëtu, qëre që shbo ata të kalzajone. Kene është as këshim, as nuk donë me përfitu nga i tjetëri cilin jetë të e këshilu.
Pastaj, në formën se që japina këshillën tjerëve, ose në shumë raste në formën që japina këshillën tjerëve, me fjalët e tona na e përgatit me atë që mos me pranu hiqe, me thonë, bilës, adin që ka i të futi për këtë punë, as që të ullodh me nguë këtë qështje. Shukët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka ndonë bejan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për pranimin e islamit, ndër të tjerat e kanë pas për obligim me u betu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kemi me i këshilluar musliman. Nëse të ata shohmi diçka që është ndryshe me atë që ka thonë Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më njerë kemi thonë, jo, që kjo është ndryshe se që në të bëju. Për shkak se, pastaj në çështjet e fesë, këshilla ose mos këshilla, shpeshherë është gjëna për gjënave të mëdha. E shef gabim edhe për shkak të interesave se tash më shumë kundërshtuar jo qesin për punë, jo i thonë, edhe ky hish, se përmend, e shef që kjo është ndryshe me atë që ka thënë Allah, është në kundërshtim me atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një imam nuk janë në gjendje me thonë, por në çka nuk është sipas sunetit, çka bidat. Për shkak se është në gjendje me thonë. Për shkak se është në gjendje me këshilluar ato që është më nalt se ai me pozit. Pse s'është në gjendje me këshilluar? Veç për shkak të frikës. Me thonë se që kjo, çështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka punuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në formën më të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka punuar ndryshe. Pastaj, nëse bëhet këshilla muslimanëve në formën e duhur, edhe me niyetin e sinqert, me lejen e Allahut subhanahu wa taala, edhe kamu kanë këshilla, edhe kanë vazhduar muslimanët me jetuar dhe me punu në hajër. Disa prej dietarëve kur kanë përmend çështën e këshillës, dhe me këtë përfundojmë, thonë këshilla që i bëhet muslimanëve duhet në llogaritën me bëhe me niyetin e njëjtë që e mëson diçka fëmijën tanë. Kur do m'ia dhoni aftësi fëmijës tanë, me çfarë edukate munduesh m'ia dhoni çat aftësi, edhe me çfarë niyeti ja mëson çat çështje. Çështu bën muslimanëve. Hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë muslimanët janë si një trup i vetëm, nëse ankohet një pjesë, ankohet i tërë trupi, nëse kemi parë një gabim të një musliman, do të thonë që ky gabim është në trupin tonë, është te na, nuk është i shkputur mbi neve, ata tjerë, ata muslimanët e tjerë janë këto gabuar dhe nëse bëhet e tillë, atëherë dobia është më e madhe. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafur.